Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin Allahut, mëshiruesit, mëshirbërësit, të nderuar teleshikues, mirë se vini në emisionin Kandili, bashkë me mua, me vllahun tim, Halil Avdulli, rreth temës në kërkim të përsosshmërisë. Faleminderit, përshëndetje gjithmonë për ty dhe për gjithë teleshikuesit, vëllezërit dhe motrat. E lutë Zotin që ta kenë pas një ditë mirë agjerimi, inshallah Zotin ai pranon gjitha përkushtimet tona dhe na ndihmon me i plotësu ato që kanë mbet. Kur flasim për përsosshmërinë, është, si më thonë, mendoj që është thikë me dy teja kjo temë. Sepse me një anë është legjitime, është normal njeriu me kërku përsosshmërinë në gjitha çështjet e jetës. Por anën tjetër, ndonjëherë fakti që njeriu s'mund të arrijë përsosshmërinë është rrezik t'i kthehet ajo bumerang edhe ta dëshpërojë prej jetës. Ose shumë njerëz e kanë si natyrë veten, o e bën perfekt ose bën heq. Ndërkohë që jeta, realiteti i jetës na ka mësuar që e përsosura është vështirë të arritet në gjërat e jetës. Normal ne besojmë që gjithçka që ka të bëjë me Zotin, me fenë, me gjenetin, me profetet, me vlerat, ajo është e përsosur sepse vjen prej Zotit Madhreshëm. Por anën tjetër, gjithçka që ka të bëjë me jetën, me tokën, gjithçka që lidhet me njeriu, është relative. Dhe mendoj se Zoti ka qenë i urtë për faktin se na ka kriju qenje relative. Ne besojmë, çdo gjë që lidhet me njeriu, është relative. Njeriu nuk është qenje absolute dhe asnjë gjë s'mund ta bëjmë në mënyrë absolute dhe shumë mirë që s'mund asnjë gjë ta bëjmë në mënyrë absolute, sepse sikur njeriu të bënte gjërat në mënyrë absolute do të përfundonte jeta dhe ne jemi, si më thon, vazhdimisht në, si më thon, avancim e sipër. Nëse e kthyr për shembull çfarë dush teknologjie, çfarë dush, si më thon, shpikje, e vren momentin kur është shpik edhe e vren, domethënë, zhvillimi dhe avancimi i saj në gjatë kohës. Allahu ka thonë, wa fauqa kullu dhi ilmin alim. Mbi çdo dije ka dije. Mbi çdo dije është një dijetar, është ka dije mbi dije. Faktikisht e kjo e tregon atë pjesën relative të njeriu. Kur po tham shumë mirë që jemi kështu dhe faktikisht Zoti ka ditë që ne duhet jemi relativ në gjitha çështjet, mendoj se janë tri gjëra pozitive që i sjell fakti që ne jemi qenje relative në gjitha veprimet tona. E para punës është fakti që njeriu, domethënë, nuk e arrin përsosmërinë, e bën njeriu gjithmonë në përpjekje, e bën njeriu gjithmonë me qenë në vazhdimësi të përsosmërisë. Do më thonë, ne përsosmërinë mund të kemi si ide, por në realitet asë një herës mund të asilim. Sot, për shambull, shohim një prodhem, shohim një diçkat bukur, edhe përsynin të në është perfekt. Por, ma asë një viti shohim diçka matë mirë, edhe ajo që shme thonë e rëzën këto të pare. Do më thonë, Zoti ka dashtë me lanë urtësia ti që njeriu me qenë në përpjekje, në vazhdimësi. E dyta, e mira e qenurit relativ, në gjitha veprimet tona, është se një jemi qenje modeste. Relativizimi që i bëhet jetës, e bën njeriu që ai të mos jetë mendje madhë. Dhe më thonë, pse ne duhet jemi mendje madhë, kur asnjë gjë s'mund ta bëjmë perfekt. Gjithmonë, përball një të arriturit tonë që na mund ta konsiderojmë si perfekt, ekziston dikush që mund ta bëjë më mirë. Dhe kjo gjithmonë e bën njeriu modest njëtë. Dhe e mira e tretë është që njeriu përvet faktit që është qenie relative dhe gjitha veprimet e tij janë nuk janë perfekte, kjo i bën që është e dera e kritikës, e këshillës, është e hapur gjithë. Njerëzit nuk është mirë mundi keq kur dikush i kritikon. Absolutisht, sepse pavarësisht a kanë drejt, a s'kanë drejt, kritika, sugjerimet, këshillat, dhe më thonë, janë të mirë sa ordra për herë, për vetë faktin që ne nuk jemi perfekt, dhe më thonë, ne jemi relative. Edhe gjithmonë ka vend me na kritiku, me na këshillu, kështu më radhë. Mendoj që janë këto tri mirësi
që njeri është qenje relative në gjitha çështjet e ti në këtë rast? Të çështje dhe kritikës, kuptohet që dhe me islam e kena çështjen e kritikës, apo çështje e këshilës, apo me thonë kritikë konstruktive dhe dekonstruktive, edhe pse shpesh herë në hoxhallar të hasemi në kritikat e cilat kanë bëjmë profesionalizëm nga jo profesionalistat, dhe kjo ndohet që në këtë aspekt pak do të kemi parasysh. Por ajo mendoj që edhe pikë tjetër që do të kemi parasysh është se natyrshëm njeriu është qenë njerëzore që e lip superlativin gjithmonë dhe tenton më të bukurën, duke pa parasysh se është njeri dhe ai me kam qëndron në tokë dhe ai është qenje njerëzore i cili gabon, përmisohet, ndryshohet dhe kështu me radhë jeta e tij është. Por njerëzit më shumë se që tentojnë tek ajo përsosshmëria, në thojza, po i tham une, ajo është se në përmjet këti termi apo kësaj veprimtarie, njeri ju më pasaj është një farloj dalimi në mesin e shëqërisë. Filoni i cili është i profesionalizum, dhe të kisha me thonë, ose filoni i cili është i sukseshëm. Dhe në përmjet punës së palëshme që e banë ajë, arrin deri tek një nivel me cilën ai dallohet prej të tjerëve. Dhe kjo e bën që njeriu gjithmonë të jetë në shtytje për ka perfeksionizmi ose drejta asaj që mund me qujtë në thojë se përsosshmëri njerëzore. Por edhe një pikë tjetër që mendoj duhet pa tjetër na të kemi parasysh kur folmi për përsosshmërinë, duhet me pas parasysh se përsosshmëri absolute është çështje e Zotit. Që ai gjithçka, veç Zoti është absolut. Por edhe ana tjetër duhet pa tjetër na të dalojmë i të kanë apo profesionalizmin dhe mundi njërzor. Dhe besoj që ajo që lipët nga na dhe kërkohet nga ona një besimtari, edhe besimtari gjatë mujtë Ramazanit, por edhe jashtë mujtë Ramazanit, anë që ajtë tentoje sa ma bukur, sa ma këndshëm, sa ma profesionel të banë punën e ti. Por në qëfësa është edhe qështja adhurimit, sa ma bukur. Në qëfësa është punëha me cilën është kodi qëfar drejtimi mundet me qenë profesioni i ti, por mënyrën sa ma të bukur të perfekcionizmit të kryja e njëri. Dhe këto e shofë me ajo natyrshmëria edhe islamit që është më përpushmëri me njëri unë se e kupton që njëri unë është qenje njërzore i cili gabon, por edhe të një të nko gjithmonë dëshiron njëri unë ta ngrite me një shkollë, me një nivel që të dallohet nga të tjerët, veçanërisht besimtarët tash, jo, unë jam agjëruar shumë, e ka zonë Ramazoni, kujt di çka, ashtu, kështu, jo, për kundrazi, Ramazoni ka ardhur neve me na ndryshu për ka e hojrit dhe për ka e mira. Dhe na të dallohemi, agjëru si dallohet, me sjellën e tij, me moralin e tij, me gojen e tij, me veprat e tij. Edhe mendoj që këtu është ajo çështja e islamit që e shtyt njeriu për ka perfekcioni njerëzor, apo të them. Në historinë e Muhamedit (r.s.), mu pej aty në historive më të mira që definitivisht mendoj se e shpërfaq edhe madhështinë e fesë, edhe e shpërfaq gjithashtu madhështinë e vetë Muhamedit (r.s.). Është historia e Handales, aty besimtarit i cili e gjen veten në një moment dileme, edhe sikur i duket vetja pak që nuk është mjaftueshëm besimtari mirë. Kur ishte te pejgamberi alayhiselam, përjetonte, si më thon, maksimumin e shpirtnorës, si më thon, aty në ndjenjave, si më thon, sikur të ishte banori i xhenetit. Kur shkonte te shtëpia, takohej me bashortet, me fëmijën, domethënë i kthehej asaj jetës përditshme që faktikisht e njohim edhe e përjetojmë secili çdo ditë. Dhe ky far dueti, një dualitet, ati ka bu pak probleme, edhe ai këtë çështje e ka ngrit deri te Muhamedi alayhiselam, me frikën se mos është një lloj munafiku që po i bën dy jeta të ndryshme. Trajtimin që e ka bu pejgamberi kësaj situate, mbi të gjitha, flet që kjo fe nuk i ka kërku besimtarve me dalë për te njërzores. Dhe kjo është ma brillante në fejnë tonë. Feja jonë i mbanë dy cepet.
ani se orpe i Zotit, ani se është fe ideale, ani se është fe përsosun, sepse ka orpe i Zotit, me gjitha te me njërën dorë që ndrën të njerëzit, me njërën dorë që ndrën të Zotit. Në atë kuptim, është një fe cila ka orpe i qilit, po e pranën gjithmonë realitetin njërzor, që kjo është realitetin. Nas një variant, Zoti s'ka kërku për i nesh të dalim për te i njërzores. Prandaj, si që thate dhe ju, kërkohet një përsosshmëri në kufit e njërzores. Dhe nëse gjdo tendenc me dal për te i kufit e njërzores, është feja e që e ndalon. E ka ndalu Zoti murgrim, sepse është përpjeki me dal për te i njërzores. Prandaj edhe unë besoj që Islami, ka me konë fe shumë koherente me zhvillimet në botë, sepse është fe e natyrshme, dhe më thonë ti për me konë musliman, s'ki nevoj shumë moshtesu, veç du me konë i natyrshme. Edhe gjdo tendencë me kompliku fe në është gabim, mendaj, shumë e natyrshme, veç me konë njëri mi, dhe kryet muhabeti. I ka thonë Azeti Muhamedi a.s. Si kur të kishit qenë ju të shtëpia të juja, si kur që jini të onë, si kur të kishit përjetut njëtën gjendje, të shtëpia, sikur e përjetonit të onë, atëherë do t'ju përshëndetin me laqet në rrugë. Qëka i bjen kjo? Dhe me thonë, ju do të dëshit për te i njërzores. E një gjotil, s'duhet me bo. Dhe me thonë, s'ka nevoj me bo një gjotil. Edhe i ka thonë, një orë, një orë. Dhe me thonë, një orë, mund me qenë serios maksimalisht, një orë ki nevoj për një relax, për një pushim. Shumë thjesht e ki, Ramazanin e ki si një shembull tipik i kësaj që po tham. 30 ditë serios, taravi, namaz, lutje, e ka parapo i lumizat Bajram. Dhe më thonë, mas 29 ose 30 ditëve, pak mu daldis, mu shliru, me knu, me mu vesh mirë, me hangër, thjesht, është të laks. Pse e ka buzut i Bajram mas 30 dite? Sepse e ka ditë që gjendja e asoj e nivelit shpirtënor ashtë lartë, nuk du të me vazhdu mi 30 ditë. Qenja njërzore kanoj për një relaks, edhe aja bëhet në përmjet Bajramit. Por atë çështja e fes natyrshmëri. Te hadithi që e cekë i Handhalës, radiallahu anhu, subhanallah, edhe pse kontekstet nga ona e analizave të hoxhallarëve, si zakonisht kur ven, gjithmonë tentohet tek ajo me la i ki, apo me qenë melekor me qenën, engjëllor me qenën. Edhe pse realiteti është se jeni njerëz dhe duhet të qëndroni në kufit e njerëzorës, sepse Zoti Gjeleshanu në ala për tokë neve, dhe në ala në tokë, u asta me rëkun fiha, do në që ta rindërtoni punën e tokës. Por këto, tek njerëzit e vërem se gjithmu na janë ata cilët natyrshëm, na dëshirojmë tentativën për sosshmëri ose njerëzore, mirë po, këto është hoxha një farloj frige pastaj, se duke tentuan të kajo niveli që të arin kulmin e njerëzorës, po thëmë profesionalizëm, është si kundër refleks, është si kur diqish jo që këthen në pozitivitet, por e kundër ta, e abstenon njerëjun nga shumë të mira tjera, për shembull është se ai kur tenton me një jetë ose me qëllim që ta bojë në formën perfekte, ai me automatizëm do të thotë unë nuk du të lëshoj asnjë gabim. Dhe këto bjen ndesh me natyrën e njerën, kul ibn Adem khata. Dhe më thonë superlativ këto do të kisha me thonë në gabim, edhe i vazhdu shumë në gabim. Por ma i mirë i tyna është ai cili pendohet. Dhe kjo kam frikë nga dhe njerën nga trajtimet të cilet na ja u bajmë. Në çështjet e fesë, po kam frikë se në përmjet fesë po abstenojmë njerën. Po abstenojmë, a realiteti është për kundrazi, njeriu do të me qenë i vazhdushëm, dhe pik tjetër që mendoj se kuptohet, natyrshëm prej mrena, kur i thojmë të kë njeriu profesionel, ose përsus shmëria njerëzore këto, shkon me një tentativ, ja e banë perfekt, ja gjithë shkja, ja heqë. Ja kretja heq, do më thonë, këto është edhe një problematik tjetër. E këto janë disa prej iluzioneve, ose disa iluzione, po i thamë të dikushi, mërë po realitet mundet me qenën të disa prej besimtarve. Një filozof ka thonë e përsosura imaginative mundet me vra të mire në reale.
Do më thonë, ne kemi diçka të mirë, e cila është reali, është e mundshme, edhe kemi diçka të përsosur në imagjinat. Kjo e përsosur në imagjinat, sepse imagjinata mundet me bëu të përsosur, edhe okay, s'ka asnjë problem që imagjinata është e përsosur, rreziku është që kjo mundet kanë herë me qenë armik i të mirës reale. Unë adin që është e sili, Halil Efendi, unë e sili një shembull për këtune reklamave që i shohim televizion. A i keni pa këta, kur kanë qef me i reklamu do kuzhinat mira, do, për shembull, do ushqimet mira në për kuzhina, i bojnë reklamat me një gru e cila është një kuzhin perfekte, edhe ajo gruja është e veshme me makijazh me perfekt, edhe për shembull, mas pari, që kjo reklamë nuk ka reale. Edhe kjo të dëshpërën... Së më të përdojnë kuzhinë edhe me mikjallës. Jo, po kjo të dëshpërën tani ti kur të posh grunë të shpia që së që ashtu se kuzhina, dhe më thonë, shkon që ashtu, së më është edhe me gatu edhe me kanë aty perfekt. Edhe tjetra përshanë që ti kur gatu ishtë dhe me pas një farë veshje të gatimi, dhe më thonë ti e kam për shtypjen që kjo kryen probleme njëtë. Dhe unë e këto e qes pak edhe të punë e fesë. Një pjesë e laikëve, edhe në shoqërinë tonë, kur kanë dashur me na damtu neve, kur kanë dashur laikët me i qitë fetarët për i skenës, për i jetës, a din që kanë bo? E kanë shpik një katalog fiktiv, një farë katalogu të njëriu të mirë, perfekt. Edhe kanë thonë, ju du të me konë qështu. Dhe me thonë, ata na kanë thonë neve qështu të me konë na. Edhe muslimani du me konë kështu, ti zguzën asë me bërty, ty edhe me të bo zullëm, ti zguzën me ngritëzonin, me ta hi shëplak në këtë faqë, du të me akthy edhe faqën tjetër. Edhe ata e kanë kriju një farë katalogut njëriju të mirë, qaqë perfekt, edhe kur i na dalë na njëtë, kur i na dalë na me bo, qoftë edhe politiken me bo, kanë thonë, na vjen shumë keqë, ju jini shumë largë, ju zguzëni me bo kështu se ju jini musliman. Dhe më thonë, si kur kjo është me qëllim, që dhe më thonë, ajtë dënë ty, ajtë matë ty me kriterë perfekte, të e ditaj që ti nuk më nëshme më rria të kriterës, sepse i e njëri, edhe kësisojt qëtë në otë, a ajë s'ko gajle me gabu, ajë nuk o gajle edhe më korruptu, se ajë nuk është një farë formë, nuk është fetarë. Dhe më thonë, kja është një farë tendence qëllim keqe, që me të gjyku ty me do kriterë, jashtë zakonshme, që para prakesht aje din që ty ka me qitë pej loje me kitë qasje, sepse dhe më thonë, ti e muslimanimi, ti zguzën asë me shku në deti, asë zguzën me shku në pushem, asë zguzën më marë me politikë, se krejto hajni, krejto rranë, krejto dëllëvere, nuk është qështu. Nuk është qështu. Muslimani, dhe më thonë, me takatin e ti du të me marë pjesë në krejtë fushat e jetës. Edhe me shku në pushime, edhe me marë me politikë, edhe me marë me ekonomi, edhe me namaz, edhe me parlament, edhe në gjami, edhe gjithë konë, asë një problem. Sepse fund funditës, tje dërgja është që feja në lypë me qenë perfekt, por feja në pranën edhe duke mos qenë perfekt. Këtu është dalimi i atyne që dojnë më natë përjashtu për jetës. Zoti e ka kërku për i neve nivelin e lartë, dakord? Por Zoti në pranën me qëfar dë niveli. Edhe pejgamberi në pranën me qëfar dë niveli. Edhe feja në pranën me qëfar dë niveli. Kështu që kjo është një farë tendence, për mënej ka njëherë është e qëllimshme kjo, për me qitë pej skenës tjetës e me thonë që ti e muslimani mirë, mos u përziti këtu se ty stakon këtu, rriti anash. Dhe ma në te në ekonomi, ku ke pa muslimani mirë mu marë me biznes, ku ke pa muslimani mirë me kry shkollë. Rreni jo falë në ju një njës të mirë, du të veç të u falë me najtë. Me nëjë që këtë qasë e nësë du të me pranu nësë një variantë. Edhepse profeti jonë, Muhammedi a.s. Edhepse profeti njërzis, sepse kur ka folion parametra njërzore për menzer njëri nga teri në dritë, por pengameri a.s. ka dhënë njërën i prej haditheve që i ka drituën sahave dhe neve dhe gjithve, mundohëni me ja qëllu dhe tentoni ose tentoni me ja afruën qështjet, u e bëshiru, dhe të njëtën konë fund, pas gjithë këtyne tentative... Nësi bëshpërën i njerëzë. Pas gjithë këtyne tentative, atërës përgëzoni. Kë ka putë barën e rovë, vazhdojmë dytën, e përmison, e afron, e kështu me rovë, dhe kështu onë me ndojtë që qështja e fesë mes asoj njerëzores dhe relatives dhe reales ku njerë ju e jeton. Edhe për atë, njërë prej hadithëve të pejgamberit a.s. që fundin, kër e shqyqen në hadith, e ka thonë njënë prej sahave, i dërgumë i Zotit, kush do të hije në gjenet,
kur do të him në xhenet, thot pejgamberi alayhi salam, asnjëri prej juve, asnjëri nga ana nuk do ta shtyjnë në xhenet punët e tija. Ka thonë ai dërguar i Zotit, po as punët e tua, ka thonë vallahi me billah, as punët e mia nëse Zoti nuk na përfshin në mëshirën e tij. Por te pjesa e hadithit, subhanallahu, që unë për vetë tash po foli në aspekt që shëndje vetë vetë ndime, pa morë parasysh se njerë ju që mundohet, por fundja, apet do t'jemi nën mëshirën e Zotit Gjeleshanu, edhe pse me fejt një të nko, kërkohet nga na ajo për sëshmëria njerëzore. Por pjesa hadithit nuk nalët veç këto, se do t'kishmi keq kuptu hadithin. Pejgamberi alayhis salam thot, wa alamu anna habbal amel, dhe dini se puna me dashur tek Allahu Xhelleshanuhu është ajo e cila është e vazhdueshme, po në qoftë se është edhe e pakët. Edhe pse është pak, edhe pse e pak, po rëndësia është se është e vazhdueshme. Ai gjithmonë tenton të përmisohet, të ngritet në shkallat e përsosshmërisë njerëzore me të cilën Zoti Xhelleshanuhu i kërkon njeriu. E kam dëgjuar një prej aty në asketëve, për njerëzve të shpirtit, nëse nuk gaboj, ka qenë Gjelaluddin Rumi. Ka thonë, ai i cili e kërkon përsosmërinë, ai nuk mund të arrijë dashurinë. Sepse mrekullia e dashurisë është me dash njeriu me të meta. Mrekullia e dashurisë është me i dash të metat e atij që e don. Sepse nëse kishim qit kusht që unë nuk e du askë pa qeni përsosën, e këshin vra dashurin. Ku është me mira dashuris? Që ne e pranojmë një i tjetrin që ashtë qësh është. Dhe më thonë me të metat, bashkëshorti, bashkëshorti, amiku, fëmija, dhe më thonë, ne i dim ndo një herë të metat e një i tjetrit. Për kundër të metave, ne e dojmë. Pra ndaj, mendoj se edhe kjo prekat sferin e dashuris, edhe mendoj që kjo logika e përsosmeris e damton fort dashurin. Edhe këta që shtyjnë martesën, ka njëherë nisen peqë soj qasje, të lypë partnerin e jetës perfekt. Me edhe, njëshin kushtat. Apo e lista e kushteve, ndërkash, po mene, i Gjelaluddin Rumi ka thonë shumë bukur, ai cili kërkon për sosmerin, ai nuk mund të arrijë dashurin, sepse mrekullia e dashuris, madhështoria, ma e madhe dashuris është, dhe më thonë se me dashuri i dën, e dën njëriun me të meta, ose për kunder të metave, ti prap e donatë. Subhanallah, njëni prej rasteve, të regojshin prej ogjallorve, ka shku një irin në aspekt bashkëshortor, ose tek tri ton, beqar, kështë bo një farë liste, ko gjotë madhe kështu, edhe kështë e shonu, ko gjotë pika me cilën kriteret e partnerës e jetës e ti. Dhe hoqë, merë tash letrën dhe poshqyqion, shfarë me po atë. Me cilësit, kritere, por mashallah, katalog, mashallah, jasë zakonshëm. E merë atë katalogë dhe i thotë birë jam, ordno katalogin, kështu veç në gjenet ka, se sa për ndonjo nuk ka. Për deri sa, jem ka folmi për njerës të cilët jetojnë ftyrën e tokës. Për atë edhe këto e shofëmi, subhanallah, për deri sa jenë atë edhe të Ramazani, në njerën prej luftave gjatë kohës pejgamberit alayhis salam, që kanë qenë disa prej sahabëve agjërushëm, dhe pejgamberi alayhis salam urdhëron shokët ose luftarët në këtë rast që të prishin agjërimin, dhe i thanë, ja Rasulullah, na muj me vazhduhen punën e agjërimit. Tha, në mëngjes do të takoni armikun, dhe kur do të ushqeni, do të jeni prej atyre të cilëve mundeni ti përballoni armikut. Dhe këtu është ajo natyrshmëria, do të kisha me thonën, që njeriu e shtin në kontekstet kohore dhe rrethonat kohore, e bën njeriu që të jetë fleksibël me rrethonat, po në qoftë se është edhe Ramazan, po në qoftë se është edhe obligim tash patjetër e kemë e kry, ti ke disa kritere që duhet patjetër ti kalojsh ato, se për ndryshe atëherës ti të lejohet edhe mos agjerimi ose edhe disa obligime tjera të cilët në islam na i kena. Unë mendoj që është në temën që përflasim e përshin edhe një fushë të rrezikshme që ka të bëjë me edukimin. Njerëzit që edukojnë
po menoj mësues të xhallart, gjitha strukturat që merren me edukim mbrana shoqërisë, është mirë me qenë shumë vigjilent përballë këtij realiteti që po flasim, sepse ata që ne i edukojmë, domethënë nuk është mirë me i pa ata ose me kërku pe tyne me qenë ata perfekt. Edhe ata që i edukojmë, nëse në një moment ata mund të bëjnë një gabim të caktuar ose nuk janë në nivelin që ne e dëshirojmë, si më thonë, ne i qërtojmë, i përbuzim, i kritikojmë e kështu më radhë, mendoj që është qasje jashtëzakonisht e gabume. Prindi, mësusi, hoxha, gjithë ata që merren me edukim, duhet me bë përpjekje me dhonë edukimin 100%. Duhet me bë përpjekje me dhonë edukimin, si që thate dhe ju, në njërë perfekcionale, dhe më thonë, profesionale dhe perfekte. Por, a dhe më thonë që fëmiju, nxonë si në këtë rast, e kap edukimin 100%, apo edhe ati duhet ku për me kap qatë edukim që ja ka dhonë mësu, si hoxhë, ose familja, ose kështu më radhë. Une besoj që ne duhet me qenë shumë durimtar në këtë kontekst. Na me dhonë maksimumin, po prej ti me pranu që ati duhet ku për me realizu krejt projektin e edukimit. Unë kam pas përvoj, një ku kam punu me jetima, sidomos në pjesën e Drenicës, dhe, si më thonë, jemi marrë shumë me ta dhe menej që është pjesa ma e kandshme jetës ti me periuda që kam punu me jetim. Po shpesher jam konë kështu, si më konë i knaqën me nivelin, ku më kërku ma shumë, ka njerë jam dëshpru edhe vetë, pëse s'po mësojnë ma shumë, pëse s'po silen ma mirë. Këtë mas do vjetë kërë kam lanë këtë punë edhe janë rritë ata fëmi që unë i kam su, jam pëndu shumë mrapa. Sepse kërë i kom pa ata, do me thonë, të rritë, e kom pa që gjitha të mësime që një kohën kam insistu mi avdhona tyne, që onë kom logarisë që ata nuk po i marrin, ata i këshim pas marrë shumë mirë, vetëm atyni ju ka dashtë ko me izbatu. Edhe ajo që me thonë më ka dhonë mësim njëtër, që këtë ma vonë i kom pa unë ata, që do me thonë e kanë jek rrugën e marrë, kanë mësu, do me thonë kanë qenjes familjar, edhe si me thonë e kom pa vetën që jam ngutë, edhe mendoj që është qasje, ja zakonisht e gabume, kur ti dikuja jep edukimin 100% edhe me njëherë kërkom për ti me kap 100% edukimin, ati i duhet ku, për mi zbatu krejt që të këshilë dhe sugjerime që i përmban edukimin këtë rast. Edhepse puna e përshpunimi me fëmijët apo aspektet edukative që kërkohet, duke nisë për shkollës së pare që në është baba edhe nana, familja, faktikisht e më pastaj edhe të arsimtarët edhe të edukatorët tjerë, ka ndo njëherë informacionit gjithmo na i marmi, dhe i shtojmë na për folderat, dhe të kisha me thonën, në tronin tonë, dhe besoj gjithdo fjallë e cila thuhet, ose gjithdo informacion të cilën e marmi, i duhet nga do njëherë për punim, por edhe nga do njëherë do t'i duhet shkaku i kohës edhe i rrethonave me cilat do t'i vinë ato haditha, apo ato ajeta, apo ato këshilla. Edhe për presin rastin. Presin rastin edhe momentin që të praktikohet ajo. Po, lusim Zotin Gjeleshanu që inshallah gjithmonë të tentojmë në aspektin edukativ, të tentojmë të edukojmë fëmijë tonë, veçanërisht edhe gjithë dashamirë tonë, por une kisha dashën këtë me përfunduën me njerën prej hadithëve, pasi që jena edhe në muajnë e Ramazonit, thot për nga meri a.s. kush i afrohet për me ra me fjetë, për me pëshuën, por e vëndon në njetin e ti, apo në qëllimin e ti, që me falë namaznate, por thot e mund të gjumi. Dhe thotë në këtë rast, djerës a kuru ka zgjuhu, ka zgjuhu në mëngjes, gotë, ose mu i me thonë edhe në pjesën e sefirit, thotë leta dje se Allahu Gjeleshanu hu ati ja ka shkrujten se vapin e namazit të natës. Edhe pse ka fjetën. Edhe pse ka fjetën, ndërsa gjumi, ose gjumi në këtë rast, është sadakon nga Zoti i ti. Alhamdulillah. Lë Zotin Gjeleshanu hu, që inshallah gjithmonë të përmisohemi drejt të samirës. Të lëshkuës të ndëruar, kjo ishte tema e sodit në kërkim të përsosshmërisë njerëzore. Lë Zotin Gjeleshanu hu, që të mirëtakohemi në takimet e radhës. Selamu.